bën plot 25 vjet që Photoshop na jep një dorë. Ishte gushti vitit 1988, kur John Knoll portretizoi në një foto të dashurën e tij Jennifer në ishujt Bora Bora. Në ato kohë John nuk e kishte imagjinuar se pikërisht ajo foto me sfondin e një vajze topless, e cila ushtron oqeanin, do të bëjë një ikonë të teknologjisë bashkohore. Ishte një foto e përkryer për të demonstruar. Ishte e bukur për të parë dhe në nivel teknik kishte shumë gjëra që mund të bëja, u shpreh John Knoll. Ajo foto do të përdorej për të demonstruar fuqinë e një softueri grafik, i cili doli 2 vjet më vonë në vitin 1990, kur John bashkë me vëllain e tij Thomas krijuan Photoshop në versionin 1.0. Një ndihmë e madhe për shumë VIP-a, të cilët fal Photoshopit ka modifikuar pamjen e tyre, duke nisur nga ngjyra e syve dhe celuliti e deri tek defektet e fytyrës. Ky program është në gjendje të bëjë ndryshime të theksuara për sa i përket cilësisë profesionale të fotove, duke krijuar një mundësi kreativiteti laboratorëve fotografikë.